Mirëmbrëma, jeni me lajme qendrore në Klan Maqedoni. Kryeministri Talat Xhaferi, i shoqëruar nga ministri i Arsimit dhe kryetari i komunës së Qashkës, kanë vizituar shkollën fillore Todor Janev, ku kohë më parë protestuan prindërit e nxënësve maqedonas kundër mësimit në gjuhën shqipe. Problemi me nxënësit shqiptar zgjidhet me zotimin e ri për ndërtimin e një shkolle të re. Në kuadër të kompromisit me të gjitha palët e implikuara, kryeministri Talat Xhaferi gjatë vizitës në shkollën fillore Todor Janev të Qashkës njoftoi se është gjetur një zgjidhje. Prej vitit të ardhshëm, siç tha Xhaferi, është në plan formimi i shkollës së re Dituria, me çka do të mundësohet që mësimi të zhvillohet në institucione të ndara fizikisht. Dhe vjen mirë që në vend ngjarje të mund të shoh që procesi edukativ arsimor rrjedh në kontekst të asaj që ishte marrëveshje për të kalim të mos pajtimeve rreth procesit edukativ arsimor. Dhe siç e dini, nxënësit që mësojnë në gjuhën shqipe do vazhdojnë të mësojnë deri në fund vit, domethënë në këtë objekt. Në rrjedh janë procedurat për realizimin e vendimit të qeverisë për themelim të subjektit të ri të shkollës së re në të cilën do të mësohet në gjuhën shqipe, dhe nxënësit nga viti i ardhshëm shkollor që mësojnë në gjuhën shqipe nga këto objekte do të transferohen në objektin e ri. Sipas ministrit të Arsimit Jeton Shaqiri, shkolla e re do të ndërtohet disa kilometra larg shkollës ku protestuan prindrit e nxënësve maqedonas. Ai nuk sheh pengesë që në shkollën e re të transferohen edhe nxënësit shqiptar që ndjekin mësimin në gjuhën maqedone. Fillimisht objekti duhet ndërtuar, është saktuar në pjesën e banishës në cilën ka dhe një fushë sporti aty afër. Fillimisht ato fëmijë të cilët janë në klasë parë dhe që duhet vazhdojnë atje, fëmijët e ri të cilët do regjistrohen në gjuhën shqipe dhe secili tjetër i cili do të ketë nevojë kërkesë konform ligjit për arsim fillor dhe mundësive të cilët do të i ketë mundësi për të transferu në bazë të sigurimit të financimeve nga Ministria e Financave, nuk shoh asnjë lloj pengese ligjore që edhe të tjerët, nëse siguru punësimi, janë sigurisht kuadrit të mund të transferohen. Kreu i komunës së Qashkës, Goran Stojanovski, thot se askush nuk e konteston të drejtën e mësimit në gjuhën amtare, duke bërë thirrje që të respektohen ligjet e vendit. Ai nuk e sheh si zgjidhje ndarjen e nxënësve në baza etnike, por thot se zgjidhja e vetme janë propozimet e kryeministrit dhe ministrit të Arsimit. Opština Čaška, jaske kod gradonačelnik, od cekove sumimo jasen stav, deka zakonite v Republika Severna Makedonija mora da važat za site. Како што напомена и председателот на владата, имајќи ги во предвид статутарните одредби во ова училиште, единствено решение за децата да се учат на својот мајчин јазик беше тоа што го спомна и министерот и председателот на влада. Значи, ништо не е спорно да секое дете се учи на својот мајчин јазик, затоа што согласно уставот мора да се учи на својот мајчин јазик, но исто така мораме да бидеме свесни дека треба да се почитуваат и законските регулативи во Република Северна Македонија. Për nxënësit e Qashkës, mësimi nuk do të përfundoj në afatin e parapar. Do të duhet të kompensohen orët e humbura për shkak të protestave të prindërve të nxënësve maqedonas. Qeveria në shkurt njoftoi se nën patronazhin e kryeministrit Xhaferi ishte tej kaluar problemi dhe se nxënësit i kthehen mësimit. Shumë pak qytetarë të diasporës kanë shfaqur interes për të votuar në zgjedhjet e këtij viti në vendin tonë. Për këtë shkak, sipas gjitha agjasave, diaspora do të votojë vetëm për zgjedhjet presidenciale. Gjithsej të 2954 qytetarë që jetojnë në diasporë janë paraqitur për të votuar në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare. Prej tyre, sipas KSZ-s, janë pranuar 2610, kurse janë refuzuar 342 paraqitje. Numri mund të ndryshoj nëse Ministria Jashtme deri më 21 mars, konform afatit zgjedhor, dorëzon paraqitjet e shtetasve tanë që janë dorëzuar në përfaqësit diplomatike konsulare. Megjithatë, më së sigurt është se diaspora do të votojë vetëm për zgjedhjet presidenciale, për shkak se nuk ka numër të mjaftueshëm të kërkesave për zgjedhjet parlamentare. Më së shumti kërkesa të pranuar për të votuar ka në Gjermani 578, Sloveni 327, SBA 221, Zvicër 182, Kanada 122, Austri 116, Itali 101, Australi 97 dhe në Belgjik 91. Ka KSZ-ja kanë sqaruar se pavarësisht numrit të kërkesave për të votuar, do të ketë votime në diaspor për zgjedhjet presidenciale, por për ato parlamentare duhet të paraqiten së paku 5 votues
Në për vend votime, që të zgjidhet deputeti nga njësia zgjedhore 7, duhet të fitoj aq vota sikurse deputeti me më pak vota në territorin e vendit. Për këto zgjedhje, kjo shifër është 5355. Në vendet e Ballkanit Perëndimor, presidenti rus Putin në zgjedhjet e fundit në bështetje më të madhe mori nga Maqedonia e Veriut, mbi 88% e qytetarëve rusë që jetojnë në vend kanë mbështetur Putinin. Nga vendet e rajonit, presidenti rus Vladimir Putin në zgjedhjet e fundit, mbështetje më të madhe ka marrë në Maqedoninë e Veriut, njoftoi Radio Evropa e Lirë, duke u thirrur në rezultatet e komisionit zgjedhor të Rusisë. Sipas grafikës, 88.1% e qytetarëve të Rusisë që jetojnë në vend kanë votuar për Putinin. Me shifër më të lartë prej 77.2%, Putini ka marrë mbështetje edhe në Bosnjë-Hercegovinë, kurse në Serbi me 10.84% dhe në Malë të Zi 8.41%. Kohëve të fundit në retorikat partijake, gjithnjë e më shumë po përmendet ndikimi rus. BDI paralajmëroi për skenar rus, qëllimi të cilit janë trazirat politike pas zgjedhjeve të 8 majit. Sipas liderit të BDI Sali Ahmeti, ndikimi rus në vendin ton bëhet përmes partive politike dhe mediave që ndjekin politikat ruse. Në vendin ton ka parti të krijuar nga Aleksandr Dugin, që është koka e politikave ruse. Dhe ju këtë mirë dini, ka mediune, ka televizionet, dhe kuj nuk i kondenon paqa, stabiliteti dhe siguria në Maqedoni e në Balkan. Sigurisht që Rusia dëshiron të ketë vatra zjarin gjithkun, përfletësuar dhe për të arsyetuar okupimin që i ka bërë në shtetin sovran. Paralajmërimet për efektet negative nga ndikimi rus në vendin ton dolën në sipërfaqe pas formimit të qeverisë teknike dhe në prag të përgatitjeve për zgjedhjet e dy fishta në vend. Autoritetet e qeverisë kanë thënë se kriza energjetike, kriza e çmimeve dhe inflacioni kanë emër e mbiemër, Rusinë dhe agresionin në Ukrainë. Gjithashtu janë përmendur edhe obstruksionet ndër vite për korridore 8 dhe 10D që po bëhen nga Rusia dhe kompanitë ruse. Dhe shqiptare ndërkaq përmes një pres konference ka drejtuar akuza në adresë të BDI-s lidhur me kryeministrin shqiptar. Naser Zyberi ishte shumë i qartë duke thënë se kryeministri i parë shqiptar në vend të 100 ditëve në këtë post do të duhej të ishte së paku 2 vjet. Sepse 100 ditët, siç ka potencuar opozita e bashkuar shqiptare, janë në shërbim vetëm të çështjeve teknike. Në fakt, kryeministri 100 ditësh është edhe një hipokrizi dhe mashtrim që tentohet të servohet shqiptarve. Dhe kjo po vërtetohet për çdo ditë. Aq më tepër paraqet një tentativë të pastër për të hedhur hi syve të shqiptarve. Kazim penal kundër kryerësit banjor ka dorëzuar kryebashkiaku i Karposhit Stefce Akimovski, pasi emri i tij u gjet në listën e zezë amerikane. Për shkak të implikimit në veprime korruptive, Akimovski dhe familjes së tij ndalohet hyrje në SHPA. Kryetari i Partisë Grom dhe kandidati presidencial Stefce Akimovski ka drejtuar akuza se futja në listën e sanksioneve amerikane paraqet përzierje të drejtpërdrejt në garën zgjedhore. Ai ka dorëzuar kallëzim penal kundër personit të panjohur dhe thotë se futja e tij në listë është vepër e shërbimeve të huaja të inteligjencës. Nuk mund të akuzoj asnjë parti politike. Ka njerëz që janë dorë zgjatur e shërbimeve të huaja dhe të cilët vazhdimisht krijojnë parakushte që mund të shkaktojnë dëme. Dëme nuk më shkaktojnë vetëm mua, por edhe gjithë qytetarëve të Maqedonisë duke llogaritur aparist politikan e të tjerë. Kjo është e pandershme. Të jesh në një listë me Osama Bin Laden. Stefce Akimovski ka keqpërdorur funksionin publik me përzierje në proceset publike, që kanë të bëjnë mes tjerash me furnizimet publike dhe planifikimin urbanistik, për përfitime personale dhe për të përfituar bashkëpunëtorët e tij. Kështu kanë deklaruar për zërin e Amerikës në gjuhën maqedonase nga pres shërbimi i Dashit, lidhur me kërkesën për të komentuar deklaratën e Akimovskit, se vendimi amerikan për ta sankcionuar është bërë në bazë të implikimeve të shërbimeve të huaja në zgjedhjen e presidentit të shtetit. Pjesa 70-31 parashet që funksionarët e qeverive të huaja për të cilët sekretari shtetëror ka informatat e besueshme për implikim të drejt për drejt dhe jo të drejt për drejt në korupcion,
të teksuar ose shkeljen e rëndë të drejtave të njeriut janë të papërshtatshëm për hyrje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jakimovski bashkë me ish-krye prokuroren e PSP-s Katica Janeva u futën në listën e zezë amerikane që të hënën u publikua nga Departamenti Amerikan i Shtetit, si që tha për shkak të implikimeve në veprime korruptive. Brenda një muaj, kryetari i komunës së Strugës mori akuzën e dytë. Prokuroria e Strugës me akuza për përgjithshmëri gjatë kryerjes së detyrës zyrtare. Ndjekim kronikën e vim. Prokuroria Themelore Publike në Strugë ka ngritur akt akuz kundër kryetarit të komunës së Strugës Ramiz Merko për veprën penale punë papërgjeshme në shërbim nga neni 353c paragrafi 1 të kodit penal. Përkatësisht, Merko akuzohet se ka emëruar një drejtor shkolle në mënyrë të paligjshme. I akuzuari, si person zyrtar, kryetari komunës Strug, më 31 janar 2022, me vedie i ka shkelur rregullat ligjore për veprim me vedie gjatë emrimit të ushtruesit të detyrës, drejtori shkollës fillore komunale në fshatin Labunisht. Gjatë kësaj, ka marrë vendim dhe për ushtrues të detyrës ka emruar një person i cili nuk ishte në radhët e të punësuarve, si që është paraparë me nenin 118 nga ligji arsimit fillor, dhe nuk ka pasur përvoj adekuate të punës në punën edukativo-arsimore të parapar në nenin 109 të ligjit. Me këtë veprim si qtua nga prokuroria, Merko ka dëmtuar bugjetin e shkollës për 19 muaj. Kështu i akuzuari ka mundësuar që personi të emrohet në funksion dhe t'i paguhet pak si ushtrues detyre drejtor 19 muaj, me çka shkollës ishte shkaktuar dëm në vlerë të përgjithshme të pagave dhe kontributeve të paguara pa bazë. Ndërkohë në fillim të këtij muaji, Prokuroria Themelore Publike për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit ngriti akt akuz kundër Merkos në lidhje me furnizimin e veturës luksoze Audi A6. Prokuroria kishte nisë hetimin për këtë lënd para 4 viteve pasi antikorrupsioni kishte konstatuar në vitin 2019 se Merko kishte keqpërdorur detyrën dhe kompetencat zyrtare me furnizimin e 4 veturave në vlerë prej 114.000 euro, ndërka që vetëm vetura Audi A6 ka pasur vlerën prej 66.000 eurosh. Kujtojmë se në muajin qershor të vitit të kaluar, Departamenti Amerikan i Shtetit e shpalli Merkon person të padëshiruar për shkak të përfqirjes së tij në korrupsion dhe ndërhyrjes në punën e gjyqësorit, atij dhe familjes së tij ju ndalua hyrja në SBA. Për një familje 4 antarëshe, gjatë marsit duhen së paku 59.000 denar për t'i mbuluar kështu harxhimet e nevoja bebas. Sipas sindikatës, tregtarët nuk kanë dëgjuar thirrjet e tyre për praktikat të ndeshme tregtare, që ka rezultuar në fakt me rritjen e shpenzimeve të jetës. Sipas të dhënave të lidhjes së sindikatave të Maqedonisë, vlera e shportës minimale sindikale për marsin është 58.998 denar, ose 1522 më tepër se sa gjatë muajit shkurt. Sipas sindikatës, rritja më e madhe harxhimeve shënohet tek ushqimi dhe pijet, kurse nga dhjetori 2023 deri në mars 2024, vetëm për ushqim dhe pije harxhimet janë rritur për 1951 denar. Vlera e shportës minimale sindikale është në rritje të vazhdueshme që nga fillimi i vitit, më konkretisht në mars 2024. Kur rritja më e shprehur është tek ushqimi dhe pijet, që është si rezultat se tregtarët nuk kanë dëgjuar thirrjen e LSM-s dhe pa bazë vetëm për të rritur profitin e tyre, kanë rritur çmimet e produkteve ushqimore, që rezulton me praktika jo të ndershme të tregtarëve pas ndërprerjes së masës së çmimeve të ngrira dhe sjell varfërimin e punëtorëve dhe qytetarëve. Sipas sindikatës, rritja e re e pagës minimale që në mars duhet të jetë 22.567 denar nuk do të ketë efekt pozitiv për standardin e qytetarëve. Drejtuesit e qendrës turistike dimrore Kodra e Diellit e kanë quajtur të dështuar sezonin e sivjeshëm turistik në mungesë vazhdueshme të dëborës, si alternativ tani mendohet edhe turizmi veror. Në kushtet të mungesës së dëborës, qendra e skimit Kodra e Diellit tashmë ka nisme analizat fillestare për implikimet e sezonit të dështuar. Drejtori Avdem Avziu tha se ky sezon përkundër pritjeve rezultoi të jetë më i pasuksesshëm se i kaluari, që në praktik do thotë se gjatë këtij dimri pati vetëm 14 ditë skijimi. Është evident fakti që
Ki sezon turistik është i dështuar për shkak të kushteve klimatike, mungesës së borës në shtigjit të skimit, dëmet ekonomike dhe e ndaja, pasi që ne nga ajo vërpimrari sigurojmë edhe rogat e të punësuarve, shpenzimet fikse, e jemi pjesë e elektranave të Maqedonisë së Veriut si firma, si kompania më e madhe në fakt, dhe për të gjitha kompanit që janë ndër elektranat e Maqedonisë së Veriut, bordi udhëheqës bjen vendime që të paktën në rrogat e punëtorve dhe shpenzimet fikse të mbuloj firma më. Por mbetet dilema se si do të duket në të ardhmen turizmi dimror, nëse merren parasysh për lajmërimet e ekspertëve se për shkak të ndryshimeve klimatike bor do të ketë gjithnjë e më pak. A është koha që në kodrën e diellit të mendohet për turizmin alternativ atë të verës, por sipas drejtorit duhen investime. Në rast të njëjtë po do ndërtohet, domethënë komplet gondolla re nga themelet. Ashtu ha? Po nga themelet, nga shtyllat deri tek kabinat të modernizuara, të cilat tashmë do mbartin nga 12 apo 15 vjet për dallim që kanë qenë 4 vjet kur është planifikuar një në trasën e njëjtë, pasi është shumë më lehtë. Distanca në Via Aurora është 7 km. 7 km po në atë kohë ka zgjat diku 35 minuta, 40 minuta. Po shtash me këta vjetët e sofistikume për 15 minuta. Master plani parashe dhe zhvillimin e kodrës djelit në turizëm veror. Për shkak të sezonit të dështuar, rezultate negative janë regjistruar edhe në aspekt të tërheqjes së turistëve, sikurse në kapacitete akomoduese, po ashtu edhe të vizitorëve në qendrën e skimit. Pranvera nisi në vendin tonë, meteorologët paralajmërojnë mot stabil dhe të ngrohtë, por temperaturat e larta shtojnë rreziqet për vatra zjarri. Në Shkup janë mbledhur zjarr fiksi të rajonit në trajnime për të përballur me zjarrin në përpyje. Herët në mëngjes në orën 4-6 minuta nisi pranvera, që do të zjasë deri më 20 qershor kur fillon vera. Natyra nisë të zgjohet kurse vinë ditë më të ngrohta dhe temperatura më të larta. Në vendin ton tashmë ka nisë të lulëzojnë pemët që llogariten si paralajmërimtarit të pranverës. Me nisjen e pranverës fillon edhe periudha e motit stabil, por me temperatura të ulta gjatë mëngjesit që vende do të shkojnë në zero. Moti me diell dhe temperaturat e larta shtojnë edhe punët bujqësore, lëvizjen e njerëzve, por edhe rrezikun për paraqitje të zjarreve. Që të mos ndodhë kjo, zjarë fiksit e rajonit janë mbledhur në Shkup për të trajnuar së bashku në përballjet me stuhit e zjarëve në përpyje. Ne jemi angazhuar në shtetin e Maqedonisë, si pas kërkesë vendit tuaj, për të asistuar në pafajësim e zjarëve në përpyje dhe konkretisht në festevitje. Dhe si pjesë shtetëve antarët në mekanizmet të mbrojtjes civile, edhe Shqipëria ka ofruar asistencën e saj për të mbështetur Maqedoninë. Jemi këtu në kontekstin e solidaritetit, po edhe njëkohësisht të mbështetjes për Maqedoninë. Shqipëria është e angazhuar me kapacitetet e saj të një moduli të plotë dhe me autonomi mjaftueshme. Dhe jemi duke bashkëpunuar me kolegët e shteteve të tjera për të pasur një sukses në procesin tonë. Pranvera ka disa dekada që vjen një ditë më parë, më 20 mars. Arsyet janë dy metodat e ndryshme të përsaktimit të fillimit dhe fundit të sineve kalendarike ose meteorologjike. Toka nuk lëviz me shpejtësi konstante eliptike orbite, kështu që stinët nuk janë me gjatësi të barabarta. Pranvera zgjat mesatarisht 92.8 ditë në hemisferën veriore dhe 89.8 ditë në hemisferën jugore. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, tha si qytetarët e Kosovës nuk duhet të shqetësohen për kërcënimet dhe sulmet e mundshme, pasi misioni i NATO-s në Kosovë është i gatshëm që të bëjë gjën e duhur.
Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenjeri është kundër përgjigjur presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili ka kërcënuar me pushtim të mundshëm Kosovën. Hovenjer ka thënë se misioni NATO-s në Kosovë është i gatshëm të bëjë gjën e duhur. Mund të them që përkushtimi ynë për sigurinë e Kosovës, garancitë e sigurisë që SBA-ja ka ofruar qëndrojnë të forta sikur më parë. Ne flem rehat sa i përket këtij kërcënimi. Mendojmë se NATO-ja është e përgatitur dhe e gatshme dhe mendoj se populli i Kosovës duhet të flejë rehat, sepse alianca ushtarake më e suksesshme në histori ka një prani të madhe këtu që është e gatshme të bëjë gjën e duhur. Foli edhe për deklaratat e ambasadorit amerikanës serbi Christopher Hill, i cili deklaroi se Serbia është më afër NATO-s se sa Kosova. Kosova rreshtohet shumë mirë me NATO-n sa i përket vlerave, institucioneve. Pra, më shumë ka të bëjë me zgjidhjen e këtyre sfidave të tjera dhe të avancoj. Ne presim që Kosova një ditë të jetë antare me të drejta të plota të NATO-s. Edhe presidenti Vjosa Osmani ka hedhur poshtë krahasime të tilla. Kushdo që e konsideron Serbinë si shtet që është afër NATO-s nuk e ofendon, vetëm çdo shtet demokratik që po bën hapa konkret drejt antarësimit në NATO, por njëkohësisht është duke i ofenduar edhe viktimat e Serbisë së Miloševićit. Hovenjer gjatë ditës ka takuar zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, tha se ka parë shenja pozitive nga takimi i Brukselit. Ne respektojmë vendimin e BÇK-s, e cila ka për detyrë që të qeverisë me çështjet monetare të Kosovës. Jemi të shqetësuar se kjo mund të ndikojë në komunitetin serb të Kosovës dhe është me rëndësi që të ndryshohet mënyra e zbatimit dhe bisedimet tona për këtë çështje vazhdojnë. Hovenjer tha se nuk i ka parë propozimet që qeveria do të dërgojë në Bruksel të premten, pasi i është thënë se është duke u punuar në to. Është dita botërore e lumturisë. Sipas një raporti, finlandezët janë populli më i lumtur në botë, afganët më të palumturit. Maqedonia e Veriut në mes të rënditjes në vendin e 84-t. Kosova është ngritur për 5 vende më lart sa i përket lumturisë. Është e 29-ta në listën e vendeve më të lumtura në botë. Qytetarët e Kosovës lumturinë e gjejnë në familje. Jam nina mirë, shëndet mirë, familja mirë, shoqënia mirë, kështu që kjo më bën të lumtur. Po, jam i lumtur. Pse je i lumtur? Pse kam një familje të mrekullueshme, kam 4 djele një vajzë, të tonë kanë fëmijë. Liria që jetoj në këto 24 vite pas luftës është një indikator i qytetarëve të Kosovës për të qenë të lumtur. Liria, mas pare, si duket edhe gjendja ekonomike ka fillu me u regulu, liria levizjes, janë... Ma e mire në këtë, pse ka tolerancë, ka të kulturun, nuk jenë arrogant, nuk jenë njërës jenë matë butë mbotë. Por qytetarët e Shqipërisë duke të mos jenë ashtë të lumtur, ndonë se është përmirësuar në pozicion në raport me vetë vetën, duke ungritur në vendin e 87 nga 91 që ishte një vit më parë, sëri Shqipëria mbetet ndër vendet më të palumtura në Balkan. Tre vende më poshtë në vendin e 84 është listuar Maqedonia e Veriut, ndërsa Mali i zi zë vendin e 76. Finlanda është ende vendi më i lumtur në tokë, por Britania dhe SBA-ja kanë rënë më poshtë në raportin e lumturisë botërore. Kombi skandinav ku jetojnë 5.5 milion banor e kanë mbajtur vendin e parë për 7 vjet radhaze. Sipas raportit, Norvegjia, Suedia, Gjermania, Franca, Mbretëria Bashkuar dhe Spanja janë vende ku të moshuarit tani janë dukshëm më të lumtur se të rinjt, ndërsa Portugalia dhe Greqia tregojnë modelin e kundërt. Lumturia në mesin e të rinjeve të moshës 15 deri në 24 vjeç, gjithashtu ka rëndjeshëm në Amerikën e Veriut, ndërsa Evropa Qendrore dhe Lindore pa rritje të mëdha. Raporti i lumturisë, i cili ishte një botim i rjetit të zgjidhjeve të zhvillimit të qëndrueshëm të OKB-s, bazohet në një anketë vjetore ku pyetën nga rreth 1000 individ në rreth 140 vende të botës, të cilëve u kërkohet që të rendisin nga 1 në 10 për të parë nëse janë duke jetuar mirë apo jo. Shohim dhe njerë zhvillimet kryesore që kanë shënuar ditën e sotme. Kryeministri Tala Xhaferi ka vizituar shkollën e Qashkës në Veles, ku kohë më parë protestuan prindërit Maqedonas kundër mësimit në gjuhën shqipe. Nga viti arshëm planifikohet ndërtimi shkollës së re, me çka do të mësohet që mësimi të zhvillohet në objekte të ndara.
Diaspora do të votoj vetëm për zgjedhjet presidenciale për shkak se nuk ka numër të mjaftueshëm të kërkesave për zgjedhjet parlamentare, gjithsej 2954 qytetarë të diasporës janë paraqitur për të votuar në zgjedhjet e dy fishta. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Hovenier tha se qytetarët e Kosovës nuk duhet të shqetësohen për kërcënimet dhe sulmet e mundshme, pasi misioni i NATO-s në Kosovë është i gatshëm të bëjë gjën e duhur. Sot është dita botërore e lumturisë, sipas një raporti, finlandezët janë populli më i lumtur në botë, afganët më të palumturit. Maqedonia e Veriut në mes të rënditjes në vendin e 84. Këtu është fundi i lajmeve, natën e mirë.